Në në kuptim, zbrita me te hyna, hyna në makinë, dhe kjo është e fati jam maj madhë që sido që tjetë, mështë tjetë rrugua vetë. Kjo është me një prill, dhe e thashtë vërtetën, edhe pse një prill jo ditë e gënjështrave, kështu ja dhashtë edhe ambasadorit tjilë në këthim. Dhe për 3-4 orë kemi shkue në një makinë me dy njerës për para, një në përcilte dhe dikun rreth orës 11 kemi mbri në palatin e barë, si që quaj në tabelit barë, dhe një takim që filloj me Rugovën edhe Miloševićin, une isha në koridoret me grupin e ti aty, që bënin biseda krejt sekundare, në një moment pas gjusëm ore, doli shefi kabinetit dhe unë mendova mbaroj takimi dhe uqova në kombë dhe ishte mirë në kuptimin që përfundoj shpejt dhe thash u bo mirë dhe t'hikim të kthehem. Pas kur hyja afrohem, rrugova më thretët, Adnan e aja se unë e po trasë, a i se dinte që unë po mendoj se mbaroj takimi. Hyra, po i drejtohem kryetarit tim, aty është Miloševići, asë nuk e shifësha me sy. Tha Adnan që e kom një letër këtu dhe edhe mund me njerë, do më dhe njeri me cilin dhe 10 ditë natë kam qenë, e kuptoj, a i donë të tumbas ko dhe ka thonë, kam një njeri këtu dhe pa konsultoj, a i është një deklarat për shtypë. Si e pash, unë ju drejtova Goran Milinović, që kënë shefi kabinet në Miloševićit, është Goran në gjuhën e tyre, kuptohet ne e flasim këgja mirë, dhe i them deklaratat për shtypë nuk nënshkruhen, nuk kam botë që në një press release nënshkruhet. Ajo i pët, po ke e pa pranu me më palën tjetër, dele demanton, se ju kam betë të nënshkrimi që unë e Gorani për nënshkruj. Jo, tha mu më vynë nënshkrimi i Rugovës. Dhe qa bani Rugova e mura aty dhe atë fjallën me të hi e fshio, tha jo, tha ti fshie në kopjën tonde, unë e fshie në kopjën teme. Atë letër originale kam në zyrën time dhe eksiston, dhe me thonë që është një letër qesharake për të thonë se Rugova nënshkruj diska. Dhe me thonë janë tre reshta ku thuhet se dhe me thonë duhet gjithë rrugë paqësore për zgjedhje sepse fundit edhe bombat bëhen për paqë, bombat bëhen për bombardimi filloj për të ndalur dhe nuk ka të bëj, dhe me thonë, për kërkes, për ndalit bombardimi. Ishte orientuese, dhe me thonë, dhe ajo ekziston sot në publike në internet. Kjo është rrethasaj, por ajo që une dëgjova me sy gjatë një gjysëmorshi tjetër që vazhduhem, sepse ajo mu drejtuhe me pytjen, më tha ti, zoti Merovci, kam dëgjua se jeni ingjenier i aftë, thot, kush po e shkakton largimin e shqiptarve nga Kosovë? Aty, thimi, po të qonë të zotin i forcë, një trimri, një refleks, të pa përshkruar. Ishte, do me thonë, mështë më thotë dikush që jam i meqëm, mështë më thotë dikush që jam trim. Sepse në rrethonat tila, organizmi po funksionon të në mënyrë specifike. Dhe, ma qoj zotin një përgjegje që sot bevasohëm, sim ka orë në kokë, dhe i them, nuk është me rëndësi që ka përgjegje mune të tani në këtë moment. Me rëndësi është që ka du të përgjigjesh të nesër, që pse asë një sërb nga veriju i Sërbis, fjalla vjen Vojvodin, nuk hik nga NATO-ja, dhe pse shqiptar gjenjë strehim në Maltëzi, deri sa edhe ajo po bombardohet dhe ne të themi tani se shqiptar po ikon nga NATO-ja. Ai kam përshtypjen që nuk e përcolli sakt përgjegjen time, vetëm ma tha një fjalë që ti lidhje nuk paske për politikë. Ka që ishte reagimi ti, dhe mu më erdhë koha dhe më dha rasti që në gjyqin e Hagës, unë e këtë komunikim t'ja them dhe ishte mjaft signifikante, si me thonë krejt kjo. Pas taj a ju drejtu Rugovës, tha Rugovë, qka po thu te, a i veç kishim fillu, thët, duesh me i plëcu 5 kushtet, sepse NATO-ja ka hy në ingranazha, nuk kem qka bojmë, asë unë, asë te, shqiptartë janë mishi gjallë në këtë punë, plëtsoj kushtet që të shpëtojmë të gjithë. Dhe u qunë kombë. Tha si me pranu kushtet e më mhy NATO-ja në Beograd. Në djepin e Sërbis, në Kosovë, për djepin e Rugova me busjeshën e ti o zëzote dhe tash ka po flasë, po mdu këtë e kom një dosë nervozizmet, sepse shumë nervozova në te, thotë, po nëse djepi është Sërb, fëmiju, fryti është Shqiptartët. Dhe filloj me qeshë. Ja tha këtë njeriu që ja kishte jetën në dorë dhe i kishte 20 e sa antartë familjes në Prishtinë, peng, a e kupton? Dhe thash vetë me veti që është këtë njeri. Pra, Ibrahim Rugova, nëse mund të thuhet se Adem Jashari një vjetë për para,
me 5, 6, 7 luftoj me sër me armë, Ibrahim Rugova, një vjet pas, por me 31 mars, do më thonë, i arrestuar dhe peng, luftoj në betejën e madhe në Beograd, dhe doli fitus, sepse ajo armën e kishte fjallën. Dhe definitivisht, po të them edhe ty si shqiptar, se Ibrahim Rugova të takon edhe ty pak, pa si figurë historike. Jo, pak, i takon çdo shqiptari.